Shëndetje, sot në lëndën e fizikës do të flasim për përhapjen e valve zanore në ajer dhe në lëngje, për ultratinguj dhe përdorimet e tyre në teknik dhe në mjekësi. Atëherë, si përhapen hapen valet zanore, kemi thënë që valet zanore, si janë që tjetër, veç se val ku burimi është një objekt që dridhet. Në rastin tonë, kemi një mjetë mësimor që është diapazoni, nëse ne e godasim diapazoni, sepse duhet themi që pa e goditur, a i nuk shkakton, nuk përhap dridhje, pra nuk përhap val zanore. Nëse ne e godasim, për shumë krau i ti, krau i djath, po ta quajmë, nëse ne e godasim, do të zhvendoset në anën djathas, duke zhvendosur në anën djathas, a i njësh molekullat që kanë gjitur me të. Njëshje e molekullave në kraun, pran kraut të diapazonit, do të transmitohet në shtresën fëqin të ajerit, duke kaluar që kjo njëshje të kaloj shtres pa shtreset dhe të përhapet. Në momentin që diapazoni, pas i ka kaluar djathas, kalonë majtas, shtresa e ajerit, pra diapazonit, rallohet, dhe kërallim do të përhapet për sëri në anën e djathë. Pra, qëfar kemi në këta anë të paracitur si pas figurës tonë? Kemi përhapje të njëshjeve dhe rallimeve të ajrit. Nëse një do të paracisim grafikisht, varsin e shtypjes uh, nga koha, do të shikonim që në pikat ku kemi njëshje, shtypja është me madhe se shtypja atmosferike, dhe në pikat ku kemi rallim, shtypja është me vogël se shtypja atmosferike. Pikër ishtë dukuria e përhapje së njëshjeve dhe rallimeve të ajrit, përfaj son për hapjen e valës zanore. Me anë të këti shpjegimi, ne vëmë në duke faktin që vala zanore për hapet, po do pa tjetër mjedis ose grimca, të cilat shkaktojnë përhapjen e këtij ngacmimi, e këtyre ngjeshjeve dhe rallimeve në këtë mjedis. Pra është domosdoshme ta themi pikërisht prezencën e mjedisit. Vala Valazanorë, si dhe valët mekanike, duhet patjetër që të kenë mjedis që të përhapen. Dhe si mund ta paraqesim në vetimullin i cili përhapet vetëm në mjedis dhe jo në zbrazëti? Ka dy mënyra për ta paraqitur tingullin. Një mënyrë është kjo, ku ne paraqesim me pikla të vogla grincat e mjedisit në rastin tonë në molekulat e ajrit, si pas shpjegimit të mësipër, ku aty ku grimt molekulat i vën shumë pra njëra tjetërës kemi dëndësime dhe aty ku i kemi më largë kemi rralime. Pikërisht, tingulli mund të paraqesim si uh, përhapje të dëndësimeve dhe rralimeve të ajrit duke i paraqitur grimtësat molekulat e ajrit me pikla. Dhe një mënyrë tjetër është ajo e paraqitje si që kemi bërë për të gjitha valet mekanike. Pra, mund të paraqesim grafikisht, në rastin ton shumë si varsie dëndësis ose shtypjes nga koha dhe uh, në momentin që kemi dëndësime, shtypja dhe dëndësia është maksimale dhe në momentin që kemi rallime, ajo është minimale. Pra, uh, për hapjen e valës zanore mund ta paraqesim si një valë vetëm gjatësore, si dëndësime dhe rallimeve ose paraqitjen me anë të një sinusoide ose kosinusoide si mund të amasim neve dhe si mund të flasim për shpejtsine për hapjes e valje zanore. Atëre, në një mjedis homogen, valja zanore për hapet me shpejtsi konstante, mjedis homogen për e të njëtit material. Qëfar bërë? Kam një burim valje zanore, uh, dihet momenti i nga cmimi të burimit, përshkon një farë rrugë për një kohë të, rruga e përshkruar për mbi kohën të, përfaqëson shpejtësinë e kësaj vale zanore. Njësia e shpejtësisë është metër për sekond. Në 0 gradë Celsius dhe në trysni një atmosferë, shpejtësia e zërit është 331.6 metër për sekond. Me rritjen e temperaturës, kjo shpejtësi rritet. Por, tingulli nuk përhapet vetëm në ajër, për të cilën neve sa po folëm, a i përhapet edhe në lëngje dhe në trupat e ngurt. Për shëmë, kur një njëri e ka të futur ose që ndronë poshtë detit, a i dhe zhurmat e njerëzve që flasin njërzve Uh, dhe kanë uh, trupin e tyre ose uh, burimin e valës që në rastin tonë gojen e kanë bidet. Ose nëse është i zhytur dhe aty kalon një vark ose një uh, ose një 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 fëmi që ka diçka, do me thënë një gomonet vogër, po ta që uajmë një lodër, atëra i digjon të gjitha bisedat që do të thot që vale zanore dhe mund të kaloj nga një mjedis në një mjedis tjetër, por si do që tjetë, shpejtësia vale zanore varet nga loj mjedisit pa tjetër në a, lëngje, në gaze dhe në trupat e ngurtë nuk është e njëjta shpejtësi dhe nga temperatura e tij. Ne thamë që shpejtësia e vale zanore në ajër, në temperaturën 0°C dhe në shtypjen e atmosferës është 331.6 m/s, në ujë shpejtësia e vale zanore është 1500 m/s dhe në hekur është 6000 m/s. duke na thënë që sa më pranë të jenë molekulat me njëra latjetrën, aq më shpejt do të përcillet ky ngacmim zanor. Shpejtësia e valës zanore mund të lidhet edhe me gjatësin e valës, si gjitha valët mekanike, vëja barazime landa për mbi të, pra shpejtësia është gjatësi valë për mbi periodën të. Uh, Vala zanore është një valë që vesh i njëriut, pra duke e shkaktuar ndimin e të dëgjuarit në vesh i njëriut, a i ndiqon në, në, në diapazonin e frekuencave, nga 20 Hz deli në 20.000 Hz. Problemi është, si janë, Uh, gjatësit e valës për frekuencën 20 Hz dhe për frekuencën 20.000 Hz. Për frekuencën 20 Hz, landa njështë vë për në bifë një, 320 e marri me pahrafërsi shpejtsin e vale zanore në ajer në 20°C për njëzet 20, 15 metra, dhe landa dyshi 320 për njëzet mi 0,15 metra ose 15 mm. Pra, gjatësit e valve zanore janë një intervalin e vlerave nga 15 mm deri në 15 mm metra. Shpejtësia e tingullit, kur është konstante temperatura dhe shtypja, është konstante edhe kjo shpejtësi. Kur një valizanore ndesh në rrugën e saj një si përfaqe të fort, ajo do të pasqyrohet. Do të kemi parasysh që veshë njëri u të ka aftësin që t'i dëlloj dy tinguj të ndarë nga njëri tjetri nëse vinë në intervalet e kohës pas 0.1 sekondash. Atere, pyetja është, kur një njëri që flet, ose një burim i valës zanore, që flet, ndesh në rrugën e ti një penges, vala zanore do të pasqyrohet, atëre kur ne do t'i dëgjojmë këto dy val, ajo rëndse dhe ajo e pasqyruara të ndar nga njëra tjetra, apo vazhdimi njëra tjetrës. Ne i dëgjojmë të ndara nga njëra tjetra dhe është dukuria që quet jehon, dhe ne i dëgjojmë vazhdimi njëra tjetrës dhe është dukuria që quet kumbim po sa është kjo largësi e këti objekti të fort, ose e këti murit fort, nëse vala vete dhe këthehet, ajo e bën dy herë rrugën, pra dy herë dë, barazi me vëherë të, dhe gjejmë distancën dë e këti muri objektit fort. Vëherë të të dyta, 320 herë 0.1 sekonda, që thamë koha që veshë njeri u t'i dalon të ndara, për nëbi dy dhe del 17 metra. Pra themi, Nëse një objekt i fort ndodhet në distancë më të vogël se 17 metra, atëherë zëri i dhe zëri pasqyruar janë vazhdimi njëra tjetrës dhe kemi kumbim. Nëse objekti ndodhet mbi 17 metra, atëherë zëri i dhe zëri pasqyruar janë të ndara dhe kemi jehon. Nga ana tjetër, kur vala zanore uh, bie në rrugën që ndan në sipërfaqen darse të 2000 diseve, një pjesë e saj pasqyrohet, përthyet, por për valin zanore, egzistojnë dhe dukurit e tjera valore, si që është uh, difraksioni dhe interferenca. Shikojmë një ushtrim që ka të bëjë pikërisht me këtë dukurit të uh, jehonës. Dë vërojtues ndodhe 170 metra largë njëri tjetrit dhe në largësit të njëjt nga një murë. Njëri nga vrojtusit shkrep një armë. Vrojtusit tjetër dëgjon dy uh, valë zanore të ndara në një interval kohë prej 3 sekondash. Sa është largësia e tyre nga muri, uh, duke pranua që shpejtësia e zërit është 320 metra për sekondë. është paracitur këtu një skeleturet thjesht ku A dhe B janë dy vrojtusit objekti, ofse vrojtusi A, bë një shkrepje me armë, vrojtusi B, dëgjon dy tingull. Pikërisht tingullin që e dëgjon drejt për drejt nga brojtuesia dhe tingullin pas muri që bie mbi mur dhe pasqyrohet. Duke pretenduar që rruga më e shkurtër është rruga A M B, atëre vala zanore që vin në veshin ose në marsin e vrojtusit B, vin dy val, njëra që bën rrugën AB për kohën të një dhe tjetra që bën rrugën AMB për kohën të dy. Pra të njëshi a bë për mbi vë dhe të dyshi a më bë për mbi vë, ku delta të ja është 3 sekonda. Sa është AMB-ja? bëja? është dy fishi, pra është dy fishi kësaj, kjo është hipotenus, kjo është lë të dyta, dhe kjo është të dë, duke quaj të dë distancën e të dy vrojtusve nga muri. Pra ndaj me teorem në Pitagorës është dë katror plus lë katror për mbi katër, dhe delta tëja, të ja të 2 minus të një, ku të dyshi është A më bë për në bivë, pra 2 për në bivë, herë një katrore minus L për në bivë. Duk e këtë ekuacion, ne gjejmë që distanca e të dy vrejtusve nga muri është e rendit të 570 metra. Në një farë mënyre, neve mund të bënim dhe një bilans fare të thjeshtë, duke thënë, për 3 sekonda, njëra vjen drejt për drejt e 170 metra, për shpejtsim 320 metra në sekond, për 0.5 sekonda. Do të thotë që pjesat pies, tjetër që vjen në darë është një rrug e gjatë që për 3 sekonda me 320 metra në sekond, i bje gati një mjetë diçka, pjesim për 2 që i bje distanca, ja ku vim të këvlera, po thuaj 570 metrë në materialin e sotëm të një orive, përveç për hapjes e valve zënore, kishim edhe ultratingujt. Qëfar janë ultratingujt? Ne edhim, pikërisht janë ultratingujt ose tingujt ultrasonik të quajtur ndryshe, janë ata frekuencaj të cilit është mbi 20.000 Hz dhe është frekuencë që vesh i njëriut nuk e dy gjon. Por ama balena, delfina dhe lakuricit e natës e kam pjesë të eksistencës të tyre për dorimin e ultratingujt. Për shumë, delfini dëgjon frekuencat nga 120 Hz deri në 100.000 Hz, ndërsa lakuri që natës dë nga 1.000 Hz deri në 100.000 Hz, pra diapazonin e frekuencave të dëgjushme për ta. Cilat janë disa nga përdorimet e ultratingve? Êshtë pastrimi dhe coptimi për shëmbull i gurve në veshka. Si bëhet pastrimi i objekteve me përmasat të vogla, ku zbërthimi dhe pastrimi dhe çant i tyre është i vështirë. Pikërish duke dërguar në këto objekte delikate, A, a, një tuf ultratinguç të ngushtë dhe me intensitet ose të lartë dhe bënd të mundur pastrimin e grimçave apo grasove të ndryshme që ka paisja, pa e zbërthyre atë. Po të soptimi, tufa e ultratinguçve e përqëndruar mund të dërgojt në uh, të mëthim dhe të cili i cili ka gur ose edhe në veshka bombardohet me ultratingull dhe bëhet coptimi i tyre ë uh, pa e operuar pacienti pra përdorime të ultratinguve. Tjetër përdorimi i ultratingëve është pas testimi i metalit. është kjo metod? Nëse kam një metal të pastër dhe në të dërgoj një tuf ultratingush të përqendruar, atëherë un do të marr ultratingullin e pasqyruar nëse ky metal nuk ka ndonjë krisje ose ndonjë çarje. Por nëse ky metal ka një çarje, atëre tufa e ultratinguive e përqendruar, një pjesë do të pasqyrohet nga çarja dhe një pjesë nga fundi. ë uh, ultratingujt e pasqyruar kapen nga aparati, uh, një kompjuter i cili i shikon dhe ose oscilograf ku jepet paraqitja grafike e, e ultratinguve dhe shikohet që ultra meqense kemi dy, do thotë që ka diku një çarje dhe sipas intensitetit apo amplitudës së njërës prej tyre dhe pikërisht asaj të çarjes që është patjetër më e vogël për shkak të thithjes së energjisë që ndodh me çarja ne tregojmë se sa janë për masat e saj dhe sa është domethënë jo vetëm gjatësia por edhe gjerësia sondat zanore që farë janë. Sondat zanore përdoren për të matur thelsin e deteve. Si veprojnë, nga njëja dërgojt një tuf ultratingush në drejtim të fundit të detit. Duke ditur shpejtësin e përhapjes të valë së ultratingujt në ujë dhe kohën që vala shkon dhe vjen për distanca dë e thelsis. Në këtë mënyrë pra vala rënse dhe vala e pasqyruar bëhet dyherë rruga me dhëher të dhe ne përcaktojmë distancën ose thelsin. Këtë gjë mund të abim në gjdo pik të thelsis dhe në një farë mënyre ndërtohet bazamenti i detit a, në bas të ultratingujve të dërguar. Bile, duhet thënë që dhe në se të përdorin ultratinguj për shka këtë faktit për të parë nëse në rrugën e tyre ka objekte të tjera a, për të cilën i ndihmon dhe i orienton ato në levizjen e tyre. Ultratingujt në mjekësi ka një përdorim shumë të math në ekografin, është shumë e rëndësishme të themi që ekografia ka të mirat e saj, se është një metod diagnostikuse e thjeshtë dhe pa dhimbje, dhe nga nga tjetër është një metod me sigur, sepse njëri nuk merë reze, si që janë rezet x që neve bëjmë grafi, dhe ultratingujt nuk kanë as një dëmtim, nuk sielin as një dëmtim në organet e njëri Pra që farë bëtë? është një teknik ku dërgoj tufa e ultratingu në trupin e njëri Sonda që i dërgon, edhe i dërgon edhe i merë dhe i kap ultratingujt e pasqyruar. Frekuenca e këtyre ultratingujve është e rendin nga 2 deri në 15 megahertz, pra mega 10 në fuqit e 6 hertz. Duke i dërguar ultratingujt në organet e brëndshme, ato kalojnë në për inde dhe pjesër ishtë pasqyruar dhe pjesë nga organet dhe kapen nga kompjuteri, i cili i paracet ato në një ekran dhe na jep formën tre dimensionale ose dy dimensionale si pas rasi të organit të përshkruar. Me që nëse organet kanë dëndësit të ndryshme dhe për të ndryshme, mjekët të cilët shikojnë ekografit, sidomos në rastin e ekografis së, së një uh, gruaj e shtatë zan, të regojnë për dhe si është e curia. Por jo vetëm në këtë ras, po dhe uh, ekot e kote barku që bëjmë pikërisht të gjitha bëhen me ultratingu cila tash ka të mira, që është një metodë diagnostikuse e thjeshtë dhe pa dhimbje dhe është e sigur përsa i përket shëndetit të njeriut. Shikojmë një ushtrim që ka të bëjë po me valët zanore dhe përhapjen e tyre vala e zërit kalon nga ajri në uj. Gjatësia e valve të zërit në uj, në ajr më falësht një meter, sa është gjatësia e valës e zërit në uj, ku shpejtësia e zërit në ajr është 320 dhe në uj është 1500 pra dim landa njëshin në ajër dhe shpejtësi në ajër, shpejtësi në uj dhe duam landën në uj. Kur vale zanore kalon nga një mjedis në një mjedis, e njëjta valë zanore kalon nga një mjedis në një mjedis tjetër, frekuenca që është karakteristike burimit nuk ndryshon, ndryshon shpejtësia dhe gjatësia e valës. Pra ndaj fëja në ajër, vë, vë një, për nbi landa një dhe, është po V2 për landa 2, pra në ajer, landa në ajer, në uj, landa në uj, dhe ne gjejmë landa në uj, landa 200, landa 1, V2 për V1, duke se mësuar vlerat dhe gjejmë është 4.4, meter gjatësia e valës, e të njëjtës valë, që në ajer ishte 1 meter, në ujë është 4.4 meter, sepse frekuenca nuk ndryshon. A mund të tregojmë ne se valët zanore janë gjatësore në çdo mjedis? Po, valët zanore janë vetëm gjatësore në të gjitha mjediset të lëngët të ngurtë apo të gazë. Që valët zanore janë të rthore në trupat e ngurtë? Jo, valët zanore nuk janë të rthore në trupat e ngurtë. Ato janë vetëm gjatësore. Që valët zanore kanë të njëjtën frekuencë? Jo valet zanore kanë frekuensat të ndryshme, të dëgjushme nga 20 deri në 20.000 Hz, pra të dëgjushme përveshin e njeriut, dhe më të vogël se 20 Hz infratingujt, më të madhe se 20.000 Hz ultra tinguj. Pra, folëm sot për përhapjën e valve zanore në ajër në lëngje, diçka dhe për trupin e ngurt. Për shpejtsin e përhapjës e valës zanore, vë, që është e përabart, me landa për mbi të, dhe për matin e shpejtsis e valës zanore, që është rruga që pëmvala për një kohë të pjestuar për kohën të. folën për ultra tingujt me frekuencë më të madhe se 20.000 Hz dhe për përdorimit e tyre në teknikë, si që ishte pastrimi metaleve, testimi metaleve, apo sonda zanore, si edhe në mjekësi për ekografin si një metod e sigur dhe shëndetshme për njeri unë. Ju falem shumë për vëmëndjen, miru takofshim.